Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Lutja që të mos të marrin mësysh. Profeti, paqja dhe bekimet e Zotit qofshin mbi të, ka thënë: me të vërtetë mësyshi është realitet. Po ashtu ka thënë: shumica e umetit tim do të vdesin nga pasojat e mësyshit. Andaj luteni Allahun t'ju mbrojë nga mësyshi sa herë që merrni pjesë në ndonjë tubim, apo kur jeni në qendër të vëmendjes. Lutja e transmetuar për mbrojtje nga mësyshi është kjo: kërkoj mbrojtje me fjalët e Allahut të plota nga secili shejtan, nga secila sëmundje dhe nga secili sy i keq. Po ashtu, suret Felek dhe Nas janë prej sureve që të mbrojnë nga mësyshi. Transmetohet se Uthmani, Zoti qofti kënaqur me të, ku shihte fëmijë të bukur në rrugë, u apluhuroste pak fytyrën, nga frika se mos i kapte mësyshi. Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe.